can fly. Skandali Tea Beart, ironizon Elvisi, reagojnë edhe opinionistët, Fatjoni dhe konkurrentë të tjerë. Foto që konfirmuan lidhjen e Teas me Beartin i shokuan të gjithë ndjekësit e emisionit përputhën. Pas fotos nuk vonoi as reagimi i Andit si dhe i Beartit, të cilët rrëfyen gjithçka se gjithçka kishte qenë një lojë e produksionit për t'i nxjerrë së bashku dhe se lidhja e vërtetë ishte ndërmjet Teas dhe Beartit. E gjithë kjo lojë ka shokuar edhe Elvisin. Elvisi pas disa takimeve me Tea në emision kishte shprehur pëlqimin e tij, mirë po kur Andi deklaroi se ishte në program vetëm për Tean, ai u tërhoq. Ai ka shpërndar në Insta Story foton e Teas me Beartin dhe ka vendosur sipër emojin e një palaçeje, ndërsa në foton e tyre Elvisi ka shkruar se kisha menduar kurse do të falenderoja publikisht Tean që zgjodhi Andin, por ja që ai moment erdhi, duke ironizuar Tean. Ndërka që Bearti duket se ka vendosur që ta shijojë lidhjen me Tean pasi në TikTokun e tij ka shpërndar një video të Teas dhe Tea ka komentuar. Duket se dyshja nuk po e vret mendjen më për mendimet e publikut. Shqipja nuk ka postuar shumë gjëra duke ia lënë publikut ta gjykojë. Ndër postet e vetme që ka postuar për këtë temë janë: në fund nuk të mbetet asnjë rrugë tjetër veç se të shërohesh, teksa ka postuar edhe një foto me Thug Life, ndërsa në një postim tjetër shkruan: Tea Trifoni as të xhelozoi Bearti kur e pa këtë post. Edhe Fatjon Kuqari ka postuar një foto teksa i kërkon falje dhe shqipes. Shqipja pas ka pasur të drejtë, kjo Tea nuk na doli ashtu siç dukej. Dhe në një post tjetër shkruan: kjo s'është asgjë. Teksa Kunji duket se ka qenë për Melisën, të cilën ai ka deklaruar me kohë se ka pasur edhe ajo një marrëdhënie jashtë. Ndërka që opinionisti përputhen Meridian Ansaj ka shkruar: Ether, bime e gërbarishtore që në kërcele në gjethet e saj të dhëmbëzuara ka një pushte ime djegës dhe që përdoret si bimë mjekësore për ushqim. Hithra mali, gjethe hithre, lëng hitre, lakror me hithr, e dogji hithra, e rahu me hithra, vendi ku rriten hithrat, vendi braktisur, gërmath, o burra me ofendime. Teksa edhe më parë Meridiani e ka deklaruar mospëlqimin për Tean. Në të njëjtën linjë ka qenë edhe opinionistja tjetër e përputhen Prime, Fatma. Jashtë shkruan: del skandali i Teas, ti mendon se fansat e zhgënjur do bëjnë unfollow, ndërsa Teas do i shkojnë 1 milion djegës për 2 ditë, ece merre vesh këtë popull. Nëse morali është, mja bë tillë ç'a shikoni në televizion, sa atë kohë dashuri i jepjani atyre që ju kanë bërë kokën, se më përpara jepni jetën për Tean Beartin, lejan se për njerëzit e shtëpisë. Përpara se të rikthehemi normalitetit, çfarë do bëhet me adresat e fansave të tipit Tea Andi, apo do fshihen dhe do konvertohen në Tea Beart? E fundit dhe mbylla, po me këtë giveaway ç'a do bëhet tani? Teksa ka ironizuar dyshën që duket se ka aktruar gjithkohën.